on this day. 1709, lindi Elizabeta e Rusis, perandoresha ishte vajza e Pjetrit të Madh. Më 29 dhjetor 1800, lindi Charles Goodyear, kimist, njëkohësisht shpiku vulkanizimin e gomës, që ajo të mos shkrijë gjatë fërkimit. Më 29 dhjetor 1808, lindi Andrew Johnson, presidenti 17 i Amerikës, mori detyrën pas vrasjes së Abraham Lincoln. Më 29 dhjetor 1938, lindi John Voight, aktori amerikan është babai Angelina Jolie. 29 dhjetor 1947, lindi Ted Danson, aktori veteran i Hollywoodit është nderuar me disa çmime për interpretimin më të mirë. Më 1962, lindi Carles Puigdemont, presidenti i rajonit rebel të Katalunjës në Spanjë, u largua nga detyra pas protestave për pavarësi nga Spanja në 2018. Aktori i famshëm Jude Law ka sot ditëlindjen. Britaniku lindi në Londër më 29 dhjetor 1972. Më 29 dhjetor 1979, lindi Diego Luna, aktori meksikan, mori famë me serialin Narcos. 29 dhjetor 1996, lindi Minato Kisana, këngëtarja japoneze e popit, është shumë e famshme në Azi. Më 29 dhjetor 1998, lindi Paris Burrell, gjimnastja talentuar amerikane tashmë i është dedikuar aktrimit.